Rudina, nga pikpamja tjetër në fakt është folën këtë skem të re për mbështetjen e fermerëve të cilët nuk përdorin pesticide. Si e shek të zhvillim edhe si mendon në fakt që do të aplikohet? A ka një simat se vërtet si do të kontrollon në fakt të sera nëse përdorin apo jo pesticide dhe si do të garantohet produktet më cilësore, pra produktet më të pastra nga kjo pikpamje për konsumatorin, sigurisht. Jetona në qoftë se ka një lajm të mirë është që në Shqipëri janë shtuar sipërfaqja e serave që përdorin kontroll biologjik. Dhe të gjithë fermerët duhet të kuptojnë që ata që duan një treg të mirë, duan një vlerë të shtuar të produktit të tyre, duhet të përdorin qasjen e re që po e aplikon dhe Bashkimi Evropian, duke ulur numrin e spërkative, duke përdorur kontrollin biologjik. Pra, kemi një insekt që lufton insektin që dëmton bimën. Kjo jo vetëm që do të uli kostot, por nga ana tjetër do të rrisë edhe vlerën e produktit. Për herë të parë, nuk është se po aplikohet si skemë mbështetëse ndaj fermerëve që e aplikojnë një risi të tillë, është bërë dhe vjetë duke mbështetur me 50%. Kësaj herë, masa e mbështetjes së fidanëve të preparateve është rritur në 70%. Pra ne duhet kuptojmë që prajnimi bëhet me bletën, ne duhet kuptojmë që spërkatjet duhet të ulën, ne duhet kuptojmë që fermeri duhet të aplikojë në serën e tij vetëm preparatet e lejuara nga Bashkimi Evropian. Ai duhet të respektojë karencën, sepse në momentin që ti blokohesh disa herë, pra produkti yt blokohet disa herë nga doganat europiane, atëherë ky emër jo i mirë i cilësisë së produktit ul dhe vlerën, përpos faktit që mund të heqi edhe tregun fare. Pra ne duhet ta mësojmë fermerin që të shkojë drejt kësaj qasje të re, dhe ndoshta mbështetja duhet të jetë më e madhe se kaq, drejt kontrollit biologjik, drejt produkteve organike. Pra duhet edukohemi që edhe ti vëm një patent këtyre produkteve, që edhe unë si konsumator që jam në Shqipëri, pra ky produkt i mirë mos shkoj vetëm për eksport, ta gjej tek markata dhe tek tregu im, duke pasur një barkod, duke pasur emrin e fermerit, fermën ku është bërë, sa është spërkatur, sepse një nga problematikat e Bashkimit Evropian është pikërisht siguria ushqimore, dhe në raportin e fundit të Brukselit citohet që ne kemi probleme të mëdha me gjurmëshmërinë, dhe duhet filluar menjëherë puna që kjo gjë të bëhet faktike. Në të kundër do të qëndrojmë pastaj larg tregjeve të mëdha. Qartë. Mirë, çfarë po ndodh në fakt zotit Arelli me fondet e IPARTRESH-it? Shumë e komentuar, kemi bërë disa tema në program lidhje me këtë çështje. Publiku dhe opinioni, sidomos opinioni fermerëve, është informuar gjithësisht me masat që ka marrë Ministria e Bujqësisë për të mundësuar hapjen dhe fillimin sa më shpejt i IPARTRESH-it, i cili në fakt, nisur nga sasia financimit, nga masat që mbështet, por edhe nga standardet që imponon, është një instrument jo vetëm për mbështetjen, por për afrimin e sektorit bujqësor të vendit me Bashkimin Evropian. Në këtë kuptim, gjithë strukturat përkatëset Ministrisë dhe Agjencinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, në fakt që janë institucionet implementuese, janë angazhuar në zbatimin e një planit të dakordsuar me Komisionin Evropian për masat që duhet merren deri në hapjen zyrtare të këtij programi. Aktualisht janë përgatitur paketa akreditimit për masat dhe shumë shpejt do dërgohet në Komisionin Evropian. Gjithashtu në datën 9 mars, Ministri i Bujqësisë do zhvilloj një takim me autoritetet e Komisionit për të parë ecurin dhe për të konkluduar me për masat në periudhën në vazhdim. Gjithsesi, hapja e tyre është një vendim i përbashkët i autoritetet shqiptare dhe i autoriteteve të Komisionit. Por ne shpresojmë që ky proces të jetë sa më i afërt, i mundshëm, për të dhënë fermerëve shqiptarë dhe agrobiznesin përgjithësi, edhe një mundësi tjetër mbështetje dhe financimi, krahas skemës kombëtare, e cila duhet parë si komplementare me IPART-ën dhe jo zëvendësuese e tij, por edhe instrumentat e tjerë të financimit. Qartë, mirë, Rudina, si sheh ti, a mund kemi një lajm pozitiv nga kjo pikpamje? Në njërë duhet të bindim Bashkimin Evropian që këto fondet e IPART-it që përcaktohen pikërisht për bujqësinë do shkojnë tek njerëzit e tokës, dhe kjo është një sfidë e madhe për të cilësh ka 3 vjet që ka nisur, që kur fondet e IPART-it u bllokuan pasi
dyshoj që kanë shkuar drejt rrugës korupcionit. A është një mundësi e artë? Po, është një mundësi e artë, sepse fondet e IPARD-it përcaktohen nga Bashkimi Evropian të shkojnë të pikat e agropërpunimit, të rrisin vlerën e produktit dhe ti të garantosh një produkt sa më të sigur në vendin tonë me qëllimin e vetëm që ai produkt kur të kaloj traunë e Bashkimit Evropian të ketë të njëjtin standard që ai kërkon. Do sjellë zhvillim pa diskutim, se edhe ato fonde që kaluan nga IPARD ose nga buxheti i shtetit që kanë filluar të aplikojnë ngritja agroturizmeve, agropikave, ngritja e pikave të grumbullimit, pra pati disi një zhvillim të bujqësisë, por që pastaj ndaloi. Sa po ndaluan fondet e IPARD-it, shohim që dhe në kontributin që bujqësia jepte në prodhimin e brendshëm brutë për 3 vitesh është në rënje dhe unë shpresoj shumë që një realitet i tillë të ndryshoj. Zotit Arelli, në fakt kemi pasur edhe pezullime më herët fondeve të IPARD-it. Çfarë na jep sigurinë që nuk do të ndodhë e njëjta gjë dhe tani? Natyrisht, plani i veprimit që unë sapo përmenda, parashikon në detaj një serë masësh që krahas të tjera garantojnë edhe një administrim më të mirë financiar. Dhe këto masë, siç e thash, janë të dakordsuara me Komisionin Europian. Pra, përmbushja e këtyre aktiviteteve të parashikuara në planin e veprimit, është një garanci, përveç edhe përmirësimeve tjera të natyrës procedurale ose të aspektit normativ, është një garanci që këto fonde përdoren në mënyrën e duhur. Mirë, Rudina, edhe një pikpamje tjetër në fakt ka qenë edhe ndihma ndaj bletarisë, nëse jam e saktë, përmende pak krizën e sektorit peshkimit, po si paraqitet ky sektor? Në sektorin e vetëm të blegtorisë që ka pësuar rritje si pas shifrave të Instat është bletaria. Nga 300.000 ka shkuar në 600.000 koshere. Dhe ministri ka një sfidë, më duket personale, ta dërgoja të deri në 1 milion koshere, duke përfshirë gjithashtu bletarin përveç mbështetjes që do ketë tek skema kombëtare, por edhe tek 10% që i të vëshës në çdo kilogram që do tregtohet. Shikoj tona, bletaria është një sektor shumë i vështirë, edhe pse numri koshereve është rritur ka shkuar në 600.000, do të them që ky numër kosherësh ende nuk i plotson kërkesat për tregun vendas. Ne nuk eksportojmë mjalt, kështu që as nuk e mendoj pjesën e eksportit, sepse produktet me origjinë shtatëzore kemi të ndaluar t'i dërgojmë drejt vendeve të Bashkimit Evropian, po them. A duhet të zhvillohet? Po, uroj që të zhvillohet, dhe uroj që me qasin e Bashkimit Evropian, nëse ne futemi në Bashkimin Evropian këtë kohën tranzitore që ne kemi, të rrisim vlerën duke e eksportuar, pasi Shqipëria, me klimin që ka, me kullotën që ka, nxjerr një produkt tepër cilësor, por nga ana tjetër duhet të bëhet një kontroll sepse nga pikat kufitare hyn mjalt kontraband industrial, i cili nuk është mjalt i prodhuar nga bletët, por është një mjalt një sajes që bëhet në përbotdrume, dhe këtu duhet kontrolli madh për sa i përket mjaltit të kontrabandës. Qartë, mirë, për ta përmbyllur atë në vend pikat në sekondat e fundit, zotit Arelli. Optimist besoj jeni për të skim 3. Ne mendojmë që skema natyrisht e parë në kontekstin e një instrumenti, jo gjithë shka, pra jo gjithë problematikat, jo gjithë nevojat e sektorit, mbulojnë nëpërmjet një instrumentit vetëm. Por në dallim nga vitet e mparshme dhe unë rastësisht përmenda kontekstin e detyrimeve që ne na lindin për përmbylljen e negociatave për kapitullin e 11 dhe 12, një dimension tjetër që do të ketë skema aktiviti, janë futja atyre që quhen kushtëzime që kanë bëjnë me zbatimin ose përmbushjen e tyre nga përfituesit, që në këtë rast janë fermerët, të disa kushtëzimeve që imponohen nga legjislacioni ose nga praktikat e mira bujqësore. Në këtë kuptim, pagesat direkte në mënyrë të veçantë nuk janë vetëm një mjet për uljen e kostove të prodhimit, por edhe zbatimin e standardeve. Dhe këtu është dhe dobia publike, pra që qytetarët përfitojnë nëpërmjet të instrumenti që i shkon bujqësisë. Falenderoj shumë për prezencën në program. Faleminderit Rudina Muça gjithashtu. Kënaqësi. Ky ishte Top Talk për sot, të dashur miq, takimin nesër. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.